Zot, selam aleykum. Amin. Zot, vazhdojmë me pyetjet që na vijnë. Një pyetje sipas një serr shumë ofendimesh ndaj teje. Mes tjerë e thot, të gjithë shkencëtarët janë krishterë, thot, edhe veshën që ka i ki krishterët e kanë bërë dhe sahatin edhe Facebookin edhe teknologjin, thot, këtë krishterët e kanë bërë dhe... Mirë po, në këtë pyetje, në këtë koment, shumë finë. Po, nuk është hera e parë, më dhënë, njerëzit janë sikur se ena, gota, ka ujë, tregon ujë. Do thot, ka pije langu, tregon Eli, na, u bina finë janë dohë, qa ka ena ka zonë, edhe kjo njeri, atë që ka mre, na e të rekonë. Ne, me gjitha të, edhe këti, edhe gjithë duke kemi thonë, ofendimet, banaliteti, mendimet pa të menduara mirë, pa ndo një logikë, mre në atyre, nuk kemi nevojna me humë kohën të. Na i themi këti edhe këtjerve, ej, Shifne, s'ka lidhje kjo punë që thuti se jo musliman krishter, se krishterët vetë e thejmë, po t'i s'ki të shumë. Mas 100 vjetë, para 100 vjetë vetë që shko ma të poshtë, 200 vjetë, e shefë se ata janë konë, mishë ngranës janë konë, e kanë hangër njëri tjetën, me sjetë atë mëllonë, kaliban, e kanë vra njëri tjetën për gjera banale, kanë vujtë ata për njëri tjetën. Deri sa kanë rënë kontakt me civilizimin islam në Andaluzinë, Spanjë. Aty e kanë kuptu shka është shkenca, shka është dituria, prej aty pas të vjen iluminizmi edhe periudat e mëllon edhe njës pa shkencës. Kjo një. E dyta, të gjithë këto bazat shkencore në cilët sësë zhvillohet në shtetet e zhvillimit teknologjik dhe shkencore në bot, i kanë vendosë musliman, dhe këtë nuk e thejme na, e thot këtë bota. E thot këtë bota. Qatë Aristotelin që këtë bota e përmenë si baba i filozofisë, po mos kishin qenë arabat në drukin arabisht, zdo kishte me qenë i praneshën në mesin njerëzve sot. Tash, bota nuk është 1 vjetë 2, nuk është 50 vjetë 100 vjetë, është me 1000 vite. Zdo kush ka kontribu në zhvillimin e saj. Mirë po, zhvillimit teknologjik dhe shkencor sot, këtë, pa përjashtim, është i mbështetur në zhvillimin që e kanë bërë muslimant në periudhën e artë islamit. Këta është këtë nuk i din këto gjana, normalisht fletë për këtë situatë. Këtë nuk haron se këta krishterë për të cilët fletë këtë, për 200 vjetë kanë bu kërdi anë e mbonë botës për në qenë kolonizator. Ndesh një ndi nazinë e largët, ndesh në Afrikë, ndesh një ndjën e mesme, kudo që kanë qenë. Allah, sot e kësa ditë dhe më thonë, kanë raportet tila me shumë shtete në botë. E të fletë për shkencë e teknologi. Po, aqë dhe në vaqëtë. Ne si dhe qoftë, ne i themi, së është më rëndësi, dhe dhëtë sot kush e zhvillon shkencë e teknologi. Është shumë më rëndësi kush e njefë Zotin, e beson atë dhe i nështrohet urnave ti. Se mirqenja materialiste e njerëzve, në munges të mirqenjës shpirtënore, nuk është kërë një farë për parinë. Sot mua ato shtete që kanë zhvillim teknologjik dhe shkencor, kanë problem moral, kanë problem psiqik. Edhe nuk janë të kënaqur me jetën e tyre. Pse se do të kënaqësia shpirtënore nuk arrihet me zhvillim teknologjik dhe shkencor, po arrihet me besim në Zot. Dhe pra çka ne themi njerëzve, ani shumë mirë që kanë ndihmuar ata shkencët, na e shvizojmë atë që kanë ofruar ata për njerëzimin. Normalisht ata se kanë ofruar falë, se kanë ofruar me parë, në basë që se kam bo miliarda, kam bo armë, kam bo ushtri, kam bo, të më thonë, lufta në botë. Për shumë lajtë, London e pare e mërë në Afrikë, London e pare e mërë lindin e largët. Ta saj aparature, teknologjie që e bërë. Shkon atje bënë luftë e mërë naftën, shkon bënë luftë e mërë uraniumin, shkon bënë luftë e mërë litiumin. Të shkitë të kiharon për me shkencën. Plus këtë e shetë pasaj, dhe a i fiton, dhe normalisht a jeton jetë komod e ma atë që e bërë. Por kjo nuk ka bërë një njeri, tu gjithë kanë kontribut këtë bota. Edhe ndaj kjo është arritur... Do shtë dhe ateista në të shkenstarë? Sigurisht, ka dhe ateista, gjithë se si ka plot ateista, ka muslimane, ka jo krishtere, ka budista ma dje, ka pikit. Ama kjo së është më më rëndësi, se na po folim për besim, folim për Zot, folim për shpirt,
folim për moral, folim për vdekje, folim për jetë pas vdekjes. Na atimi të folim. Po edhe kjo tem, është sikur se thash, ka edhe këtu statush materiale dhe argumente, po mu më vjen kesë se njësit nuk lecen. Ta është nërmali ko është njëri njërand, e përdor banalitetin, e përdor ofendimin, si mekanizem të nënshmimit edhe me ndonë sajtë se të ka nënshmun në rjetet sociale, e ka kry punën e vetë, ose të ka bloku ti edhe s'ke me fol ti mo, s'ke me kalzue, qka është e sakt e përdej. Po këmë nëzina kene me vazhdu, më me bodua, Allah e odhëzof të edhe këtë, Allah e odhëzof do, zdo shkenstar që ka këmë dhibu për të mirën e njerëzimit, mirë po një ditë për ditëve i thanë Muhammed Aresem, o i drgujmë i Zotit, është një njeri bëmirës i mavë, mirë po është një dhujtar, a i bën dobi bëmirësi e ti? Tha Muhammed Aresem, jo, i bën dobi në ahiret njëtën pazikës, sepse a i asnja nuk tha, o Zot, falmi më kafte ditën e logarisë, nuk e beson të Zotit, as ditën e rinjallis, andë si i bën dobi, mund t'i bën dobi në këtë botë, ama të Zotit, kur shkojmë, nëse s'ka besim, Zot, nuk i bën dobi as zhvillimi shkencor, as zhvillimi teknologjik, as komoditeti e material, as pasurije, as pushtet, as gjësi vëndëmi. Që këj banalitet i ti, i vjetet ati, në vazhdojmë me thirë atë tjerët në islam, me atë që në mësën Zotit, me atë që në mësën profeti i ti, Muhammedi sallallahu alaihi wasallam, edhe në këtë tregojmë edukatën dhe kulturën tonë personale. Më gjë, këto shqiptarët islamofoba që në shojnë neve si të prapambetër dhe në fynë, Po mirë me këtive me më thonë, po shka kanë bo, këto apet i shkollë? Po gjithë kanë bo, këto janë asë shkollë s'kanë, po edhe me pas një shkollë ka marrë me të një ofshën, po nëse ka marrë me mritë, ma shkollë s'ka ku një farë suksesi, ku një, se s'ka qëllin një jetë, s'ka shtytës, s'ka motivus, a në mështë të këti këna, që në dhe mësme në ditë asë kosh, e dina se Allah o kome në pakutë. Andaj motivohemi na, me sa të që kemi shkollë, me gjithë padresi që në bo, në luftim me sot shkolla. Edhe pas të e luftojna me kontribu për zhvillimin e shqyrive tonë. Pas të e mundohem me qenë të ndershëm në pushtetet që i morim. A të tjetë një qënëmi belaja ka ove bota, sa të sa ka të zeza, vlot të i kifjet, atë e në shkenstar, atë e në krishter, atë e në shkëpër. Një qënëmi zeza i kanë bota, miliona njerëz i kanë vrarë, mu që ata që i kanë zhvillu teknologjinë edhe shkencen. Me miliona njerëz, atë e janë të vrarë, grae, fëmije, pleqe. Do shmë konë pak i drejtë, mi matë kitë e sapët. Po nësë kemi nevojme përmenë të qia që ndodhin, në thremi, pa marë pasish, ku shë ka po, hajde beso Allahon, shpëta për Allah, lenja të muabete. Po në i dobishëm për vete dhe për familje tonë dhe për shëshin ku jeton. Me muabete, të nejtë në projekte sociale, të mos kontribu konkretisht asni send në zhvillimin e shëshive tonë, nuk mundi me na me ndimu me këtë muabete kërkana. Allah shpërrefsh. Amin. Edhe një sqarim të abajna, se shikus për thënë pëse u folin, i folin hoxës hunës pëse nuk shohet hoxëa, për ndryshe është kjo ligjerat, në fund ligjeratës ne i parashtrem pyjtjet, për qatë është hoxëa u? Ja, është për, është si pësi profesori do më dhënë, arsimtarit, janë më apet mësimi, edhe normalisht është metin në më dhënë, asë më quë, asë me, pa. Me në të pozitë. Allah shpërrefsh.